Marcelat, lutem, a pas ka gjokera, do me thonë po egzistoj ka një dashur jashtë? Jo. Përdor, thash qëto tema, qëto bisa edhe momentin që të prishet ka për meja kjo, s'ka me lënë gjo pa bu, këto ta garantajon, se e një. Ka mi bu gjeset edhe ma tullë të që gjestojnë, vishë për i natë temi. Edhe ma kesh kime. A, bën me folë, bësa, ose te petrani o ty folë edhe ti nuk pëngoj. Unë e thë me nëjimin që anonojnë për ty se të një shumë mirë. Se qka kime bu, ti ta thamon që dash. Mas një muje kimi bu. A ti ti përmeni unë. Po? Kjo, vishë për i në atë ardis, kjo është në gjendje, vishë për i në atë temin, në është i me më kopë mu, që me nënë kjo që më kopë mu, kjo këtu që më zbën, këta unë të thamë. Ka më arë kohë që ka mi bu. Kur e kuptove këta? Kur e kuptova? Herën e dyta, herën e palë kur i ardhë. Unë të thamë e një si person, edhe momentin që unë du mundo prisaj, e di se qka është në gjendje me bu. Këta po thamë që i parela e mërën për këta. Kur e ke kuptu po të vesë? Ardisa, nuk e kam kuptu e një si person. Për e dërri sa unë, kam vendos mundo prisaj, jo kja për i meje, se kja për i meje o do i shënërë, po kësi heri, ardisa unë, për herë të parë, vendosi mundo prisaj. Jo mundo me fjallë. Se kjo që të në prajmë ka thonë, du mundo, edhe mas pramit në ka ardhë. Pak ka përshaf, okej, okay, kretë në regullime. Unë kam vendosë, edhe kam marrë me qëtë në momentin që jam një shpej shpije, unë e kam vendosë qëta, jo këtu. Edhe i thamë, unë single jam single jeti. Nuk kam marrë për femna, për zotë, edhe ku me di që farë asë i më ardhë. O, sa mjeti të cilime të në ty, të s'ka për femna? Po ti ku të munesh, pa hajtë. Ani, okej, okay, kur të munëm shtu jo, okay. S'po du. Ta dëgjojmë, okej, okay, ta dëgjojmë Valjonin, vetëm pak, më pas do fjallë që prapë e jubër. Vishta përfundaj dhe në funda njëse e kryba. Hajde, okej. Okay. Ska marrë për me bo lidhe, ose prej në atësaj, asë këto nuk egzistojnë të one, po du mi thonë vizdi qka. Për mu, këto martov, torte në dasë, mësun të amëroj me keksa me tomë. Po, shumë falim dhe jetë, ja, o. Një ndryshem drastik për një avë. Po. Kam pa edhe disa sanë të tjerë, se s'pëdu me cek, për se po thamë, vjen ku a dur, vjen ku a dur, që akësohën këtë sanët pa atërina, ku të plas bomba, atë në është pak më ndryshë. Hajde, Klevis. Mendoj se kjo është, po e largon vetë këtë Leon. Marcela. Po, shumë mendoj unë, edhe shumë të këtë tregoj, shumë gocë e keqe ti. Të kërkon të aullësh edhe fletë mba skrave për Leon atë një loj. Po t'jesh në ato vajzat mirë ati, po t'a duash atë, e s'qaron aty mua betin, vetë me atë. S'kam që me s'qaru me. Kurse ti, Leo, bu buro vla, se dole jashtë vajte, dole mori informacion e erde brënda single, edhe po pori me atë prapë, me Marcelën. Jo, ja, nuk po mirë. Ka në momenti, ja, me ja, fjallë boshe, bu burë, edhe thoja. Jo, ja, unë në qitë prajnë. Me njëri tjetërin s'qaroni, e doni atë zedoni njëri tjetërin, une, leri nuk të firma. Unë e prita qitë prajnë fjallën ta me fola, nëse unë, këthejen të kjo, atë na më zoma kesh, atë na keni drejt me folë çka dëni. Mirë, e patëm një deklaratë zyrtare nga Leo që po do më undo përfundimisht prej Marcelës. Valon? Ty shosh të e kon nga single ti, single unë, single asnjoni. Qëto dytë shpallin singularitet, single zim. Po këta nuk mujnë pa njëni tjetërin, se këtën dhe ju vynë me marë frimë për njëni tjetërit për me dashtë me kryu situata edhe qëfëse kanë lidhje tjetër ka. Tash, qëfëse ju kujtohet fillim prajmit, po? Ju thash që sa do që i kemi pa në dy këtu, ka edhe shumë sene kërë përmena pole që ndrohen, që na nuk i dijim. Po? Ma dha me kuptu Leo, kur tha unë e di se shka ka më ndodhë mas ne. Që do të thëtë, erdhë koha, kjo me thonë që kjo ka një të dashuri, herë deklarata saj ka qenë që kjo më ka të rastu, ta është delë që kjo ka ditë që kjo ka të dashur,